Shkolla Muharrem Shemseddini sot ka festuar për dy arsye. Tash e 51 vite, kjo shkollë mblodhje e përcjellje gjenerata të ndryshme të nxënësve të fshatit Bibaj. Në këtë përvjetore përuruan edhe sallën sportive, e cila i plotëson të gjitha kushtet për realizimin e shumë sporteve. Drejtori i shkollës Gazmend Fazliu ka treguar se investimet në shkollën që drejton nuk do të mbesin me kaq, kjo pasi së shpejti do të pranojë donacion nga Universiteti i Prishtinës. Ne kemi një zotim nga kryetari këshillit drejtues të shkollës, zotri Gridon Bibyshi, këtyre që se tash në është aprovuar një kërkesë e tij, drejtuar për Universitetin e Prishtinës, konkretisht Fakultetit e Inxhinierisë në Prishtinë, për një donacion për shkollën tonë ku përfshihen nga 14 kompjuter, 5 projektor, dhe njerëz më të themi se shkolla jo sot po kompletohet me mjete teknologjike. Krejt në fond, dua ta jap një dhënë të gëzueshëm për vogëlushën tanë në shkollën tonë. Se këto det, apo qysh dje, mora një donacion shtëpi lodë, që i kemi këtu pranë. Njërë për të cilëve gjendit dhe në salë, e këtë donacion është siguruar nga ishtë nëzënci i pokë saj shkollë. Me punën e zeshme të stafit drejtues e arsimor, unë jam i vite që nga kjo shkollë, ashtu si për në të kaluarën, edhe tani të dalin kuadra cilësor, dhe të fuqishme të shkencës, të kulturës, edhe e depozitat në përgjithësi të larta shtetërore. Ndërsa drejtori arsimit Afrim Labjani tha se shkolla Muharrem Shemseddini renditet në listën e shkollave të suksesshme në mesin e shumë të tjerave. Shkolla e fshatit të vjetër renditet në mesin e shkollave të suksesshme me potencialet e jashtëzakonshme si të nxënësve ashtu edhe të stafit muzimor. Në vargun e shkollave që bëjnë ferizarit jetë krenar, është edhe shkolla juaj. Andaj edhe këj investim është pashkuqën i lidhur me këtë motiv, për të fuqizuar akoma në shumë, për të dhënë dimension të ri, zhvillimit të procesit arsimor në institucionin tuaj. Kryetari i Komunës së Ferizajt Agimalive, në pikpamit e investimeve për arsimin në nivel lokal, ka treguar e po tregon çastin e re, kujdes të veçantë. Ashtu që të përmirësohet ndjeshëm cilësia në arsim, duke u nisur nga krijimi i kushteve bazë që krijojnë edhe shumëfishimi e mundësive për nxënësit dhe mësimdhënësit. Me mirënjohje u vlerësuan mësimdhënësit e nxënësit e daluar, ndërka që nxënësit u prezentuar me program të pasur artistik.